rikthyer, vazhdojmë të jemi në kuzhinë. Ne t'ju prezantojmë dhe do të gatuajmë për ju një recetë të tretë. Kemi sjell rolen me patate. Albana me dy ta sillim apo ende ka nevojë për pak ngjyrë tjetër të kuqerem. Kemi sjell recetën e parë pra të roles me patate, kemi sjell gjellën me bizele dhe makarona. Ne hapim pak kapakun, shikojmë atë fuskimin e zjerrjen sepse është drejt fundit kjo recetë, është plot e trash. Është fiks për ta hequr mënjanë, të ftohet, ta shijojmë, ta degustojmë në tryezën tonë. Dhe tani receta e tretë, unë po e lexoj Albana, i tregojmë produktet fillimisht në ekran dhe më pas në tryezën tonë i nisim gradualisht nga ajo që ka më pak në kohë, nevojë, me radhë, qepa, edhe produktet e tjera. Ja tava pranverore me patlogjan, sepse kishim dy receta nga zonjat tona që kishin të bënin me gjellën pranverore. Ne kemi sot tavë pranverore me patlogjan. Dy patlogjan, një speci kuq, një speci jeshil, dy qep, 4 domate, 4 luk gjelle vajulliri, 2 thelpin hudhër, djath i but, krip, piper i zi. Tavë pranverore me patlogjan. Produktet i kemi në tryez, fillojmë tani me një herë në përgatitjen. Para prakisht, kemi vendosur fillimisht patlogjanin në ujë me krip, si që ndodhë gjithmonë kur atë e gatuajmë, dhe më pas e kemi prerë në kubit. Direkt. Po, e kemi vendosur në furë, të piqem pak, ja të ki kemi, nuk është e nxehtë sepse e kemi hequr pak më herët. I kemi pjekur pak patlogjanët dhe tani Albana na tregon si do vazhdoj. Për para se të vazhdojmë, të falenderoj, kjo është pjata ime. Kjo është gjella me bizele dhe makarona. Dieta, dherë në dietë. 1, 2, 3. Një, dy, tre. E mora, kjo është gjella që thash me bizele dhe makarona dhe me produktin e fix, me salamin turist fix, një recet e shishme dhe këndshme këshu për ta patur në tryez. Edhe tava pranverore. Dikur kalamajnë, të ishin gjellat e dikushme. Patatja, makarona, mishi dikur ishte me tolon, kushe mërë të salamin ishte më ndryshe. Pra, i gjithë brezim, e njeh gjendjen që ka qenë, mbase nuk e mbaj mend mirë, sepse 30 vjetë kam bërë punën e vete, po gjendja ka qenë gjendje ekonomike, dhe nga gjendje ekonomike askush nuk ka turp, sepse është gjendje, jo turp. Shkojmë direkt në recetën që unë këtu, me patlogjan, unë këtu kam shtuar vaj në tigan, në një enë të thellë, si të doni ju, direkt unë do të shtoj qepën, dhe përveç qepës, unë kam spec të kush, spec jeshil, kam domate të prerë kubik, kam hudhër të prerë në fetë za këtu, kripa, piperi dhe djathë. Po, këtë radhja o kërësoj të shiron ju në këtë tavë, do jetë embulluar me djathë. A ty do të gatuash? Tu këtu të gatuash. Pra, bëjmë. Po kujtë poja plëson të shiron? Shumë andisave. Bles ka dhe zotërin që shkruajnë, ndjesë, më vjen shumë keqë që unë duat ju falenderoj me emër, dhe pse ju në YouTube keni emra të rem. Ndjesë. Por, ju falenderoj për idet, për këshillat, sepse mirënjohja është gjëja më e vyer dhe arma më e fortë e njeriut. Pra ju më njihni, unë jam Albana, kurse mua më vjen keq, nuk mund ti respektoj dhe ti them në emra. Thjesht janë emra artistik ose emra të YouTube-it. Nickname ose... E, të them unë. Këtu unë kam qepën, nëse këtu mua më ka shpëtuar në një madhe, e lë sepse qepa të zbutët. Edhe do tretet. Nuk është prerë me thik, unë e kam kaluar në blender këtë radhë. Pra, është një recetë që e kërkon qepën në blender. Pa tjetër që unë këtu do ta bëj zbutjen me kryp, e kundur ta që unë, ku përdora në gatimin e kaluar që përdora salamin fix, nuk vura kryp, sepse kanë erzat vetë, ato erzat e rafinuara, dhe bëj zbutjen deri sa qepa fillon dhe bën atë zbardhjen, atë zbardhjen. E bardhë në të verë të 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 dukshme. Ajo është pika që ne duhet vazhdimisht të shtojmë produktin tjetër. Në produktin tjetër, unë do të shtoj specat, specin e shil, edhe specin e kuq. Të duhet edhe specat e kanë verat e tyre të veçanta. Dhe bëjmë një përzierje shumë të mirë. Moj, qaj të pëlqeu? Më pëlqeu shumë. Unë po e mbaroj, nuk e di sa... Po prej tëftohet. Po shumë i karafili, është staranisa. Staranisa është ajulli i vogël që banë atë aromën e uzos. Banë atë aromën e uzos.
Nga që ke edhur limon, bizotëron limoni, ka karafilin, taranisën, edhe çaj kines. Dafin gjithashtu. A shumë e mirë për... Dhe... Për birozat e stinës, për forcimin e imunitetit. Për çaj zi, shumë e mirë për dopsim. Këtë shkon mëndja. Po kemi ngrën gjatë dimi, që atë të gjithë. Kemi ngrën, mish qingji, po, ndyrë na, po, sa të duash. Ja, tani do ta fillojmë me tava pranverore, gjelë pranverore, plot ngjyra, plot vitamina, kështu që atë po mendoja ku po të shifja të gatuaje, edhe qepon, edhe ngjyrat njëra pas tjetrës. Pa. Si një ylber i gatuan këto gjellë dhe sa më mirë, sa më ngjyra dhe sa më shumë vlera dhe vitamina recetat tona. Shikon në patligjan, te patligjani unë nuk i kam skuqur. Se kam skuqur vura në fund të kitit pa. Sa më pak, pa. Sa më pak ngjyrë, me që unë do ta kompensoj me djathin e butë. Po. Do ta kompensoj me djathin e butë. Tu, do të shtoj edhe domaten e prerë. E prerë në kubik. Gjë që unë i kam lënë edhe lëkurën, pra janë dy gatime që unë i kam lënë lëkurën, sepse domatja është mishtore. Nuk më duhet edhe lëkura. Ka plot gatime, pra është era... Sikurse edhe në salca që ne e lëmë e lëkurën e domatës, nuk e kalojmë fare në blansherin. Blansherimi është edhe për të ruajtur ngjyrën, është për të hequr shumë mirë lëkurën shumë kollaj në ujë të nxehtë, nga uji i nxehtë në ujë të ftohtë. Kemi bërë gjithmonë në maj në kupolën e domates, ne kemi bërë një krysh ose një prerje për thorazi, që ne të na ndihmoj ta heqim direkt. Sa kalon ujë të ftohtë, nuk është fare problem për të hequr atë lëkurë. Këtu un, hudrat i kam prerë në fetëza. Pra, nuk i kam kaluar, nuk i kaloj në atë pajisjen e kuzhinës për ta bërë pure. Pra, më duhet të jetë në gjendje brumi. Pa. Do të shtoj të gjithë masën e piperit, sepse është në masë, në gramatur, si kurse... Edhe sasi e klipës dhe ja tek... Sepse unë të patligjani nuk kam shtuar asë një loj erze. E ndërkojmë tavën tani, po nuk ka nevojë për pak, ndoshta mund të arrisim pak temperaturën. Atëre, që të marri dhe pastaj ti e servir më vonë. Temperatura shkon tani në maksimum, e maksimum sepse do të gjithë 20 minutë të parë ose 15 minutë më parë ajo është e butë, sepse patatja nuk ka nevojë për pjekje, është e zjerë. Thjesht të marri atë krustën sipër që ne kemi vendosur djathin. Edhe po nuk shkon në temperaturë të lartë, ne e kemi thjesht e lëmë në një gjendje që të ftohet, sikurse është dhe zanafilla, dhe fillimi fare puren e lëmë të ftohet, që të kemi mundësi ta mbledhim dhe ta kalojmë në letër. Edhe tani të ftohet dhe ta presim në feta. Këtu, si që kemi, ne i lëdzuam produktet? E. I lëdzuam po. Me ato e nisëm. Nuk e arruar, asë një gjë, jetur të gjitha. Pra, i poqëm, i tham pak patulxanët në furë dhe tani bashkojmë tek produktet e tjera atë për të formuar në gjyrat. E skuqjes. Pra, janë të buta, janë goxha të buta këtu. Niki, të lutem, dhe pak ozuj se... Shumë pak më duhet. Da ja ku e kemi të mas. Me ndimën. Pak fare ujë, si kur të themi një lot ujë. Kaq. Do të presim që të lëshojnë në domatet, kështu që e plotësojnë në tavë. Këto lëngje më duan për t'i vendosur në furë, edhe sigurisht edhe me shtresën e djathit. Edhe me shtresën e djathit. Djathin do t'a vendosim si për perimeve, apo jo? Po, djathi, vendos edhe një masë këtu, dhe unë me djathin e lufrës. Plot receta përfundojmë me të. Jap shumë shije, që ko bëhet edhe një mpiksje e mirë kremoze. Parti dhe se ka bilmetin. Po, është e vërtet. Ka bilmetin. Edhe i lidh mirë produktet. Çdo perim lidhen gjiten me njëra tjetrën dhe bëhet një masë unike. E vendosim në tavë tani. E kemi thënë që me qumshin e kur gatuajmë, sidomos gatimet në vorba, siç e përdor veriu dhe përshëndetje për të gjitha anvisat e veriut. Është zakon i tyre
që qumshin e shtojnë si për fasuleve, e di që e kam thënë, e di që e kam thënë dhe duhet ta them vazhdimisht, vazhdimisht, sepse gjithmonë kur uni thot hapet një portë, hapet një dritare e re, patjetër është herë e parë. Dhe për mua kur e them për është herë e parë për ata ambis gjithmonë. Pra shtoni pak bylmet. Si shtova unë djathin e lufërs, pra trigoni jepni tradit. Jepni tradit. Tradia ka shumë shije dhe pak produkte. Këtë mas që unë e kam tani këtu, do ta shtoj në tavë. A do tjetë me pak lëngë në fund të tava? Me pak është lëngë, po. Mirë. Dhe ka lezet ajo... Këtu? Ajo qapa e bukës. Ka lezet a lyesh të këtava. Që konë fillon, direkt djapi shkrihet. Pra, duhet shumë shumë pak. Sepse janë të gatuara. Shumë pak do të lëmë në furë, pa kësa të mblidhet dhe të bëhet një masë këshu... I kisha në gatimin e parë dhe nuk do t'i lë. Djath pice, djath. Për të gjitha anvisat, ose dhe për zotërinjt, që janë intolerant ndaj bylmetit, nuk i vendosim. Por nuk do të thotë që nuk ka shije pa djath. Me djath ka shije akoma dhe më tepër. Të gjithë të mas djathi, pra një tavë, me perime dhe e mbuluar me shtres djathi. Është gatimi më i thjesht dhe për të gjitha ato që të shirojnë, të vinë dhe të provojnë, të gatuajnë këtu bashkë me mua dhe me Nikin, njefton të shruajnë. Po, është e vërtet, si kundër kanë preferuar dhe kanë ardhur shumë anvisa këtu, kanë gatuar me ne, kemi mësuar dhe ne prej tyre, dëshirën e tyre për të gatuar pasionin dhe sigurisht shijen, provojmë një dorë tjetër. Jo se kemi do një gjë me dorën të ndë, po ndryshojme përpërse një dorë. Po është edhe një risi që ne e sjellim, është një risi e bukur. Gatuam, jemi një familje me anvisa. Japim e marim dashuri. Një përsëritje tani të recetës dhe me shpejt e shpejt e sjellim edhe role në patatë, duhet të jetë gati gjithësot, se është ajo letra pak më erët. Tava praverore me patëllxhan. Ka dy patëllxhan të cilët i lini fillimisht në ujë me krip, më pas i thani, i prisni në kubik dhe i vendosni në furë të piqen. Asnjë gjë mos i shtoni, as krip, as piper të zi. Ka gjithashtu një speci kusht, të cilin e kemi prerë në kubik, një speci e shtil po ashtu, dy qep të grira me thikë dhe të vendosura në vajulliri për të ka urdisur, 4 domate të prera në kubik, 4 lukë gjele vajulliri në total. Qëfar kemi tjetër? Kemi dy thelpin pudër, djathi but, krip, piper i zi, për t'i dhënë shije. Shënojni, po e mbajmë në ekran recetën që ju ta fotografoni, apo t'i shënojni produktet e tavës pranverore, ta zëndësoni atë gjellën që zonjat gatuan me këtë tavë herën tjetër, duke që se ka dëshirë të ketë ngjyra në gatim.